Një ngjarje e rëndë ndodhi në Brëm në Shkodër rreth orës 21 ku si pasojë një konflikti dy persona kanë mbetur të vdekur. Dy vëllezërit Eduard dhe Gzim Froku kanë plagosur me armë zjarri shtetasit Arsit Hoxha dhe Ersil Dishmi pranë stacionit autobusëve në Velipoj. Të plagosurit u transportuan me një herë për ndihmë mjekësore në Spitalin Rajonal të Shkodrës, por si pasojë e plagëve të marra humbën jetën në spital, dy vëllezërit Eduard dhe Gzim Froku janë shpallur në kërkim, ndërsa një grupi i posaçëm hetimor po vjen punën intensive në bashkëpunim me prokurorinë për sigurimin e provave me qëllim dokumentimin ligjor të kësaj ngjarje. Drejtori i policisë Shkodrës Edmond Sula i ka dhënë disa detaje mbi ngjarjen e rëndë në Velipoj. Sipas tij, përplasja dyshohet se ka nisur rreth 3 muaj më parë. Mendohet që shkak i këtij konflikti është një debat midis dy viktimave dhe pronarëve të Hotel Lakaj Eduard dhe Gzim Froku. Shkak i këtij konflikti ka qenë një debat i ndodhur në datë 28 qershor të këtij viti mes kamarierit dhe kuzhinierit të këtij lokali. Aktualisht policia është angazhuar maksimalisht për shoqërimin dhe arrestimin e autorëve të dyshuar si dhe personave të përfshirë në këtë ngjarje të rëndë kriminale.